Ska dreni ka mundua dreni kengë. Si. Okej. Pa dhe ti po e si ndërë të të bimë? Se po dhe në e patinë? Pa dhe në e? Kushe ka pëzatë u do? Ma jo, ma jo, ma jo, ma jo, ma jo, Shlapë nëse vesh, hapë i këtër të shimohë në nga. Mirë shumë, ti? Haj, moro zala, një një kërkurum në të ditë në zatë më pështëmë. Po ti? Zotin arë, më të disha zatë më mirë. Pse, unë jëmë shte ja? Jo mërë si e të shfarë, ka bova. Aha. A më të regoni që faqë, me të regjenë kushë kam zatë më, ose kretë një isha për jam bjude, edhe kretë një gjenë kretë. A po, a? Shumë mirë. A po më bëtë të ashtë të gjithësit? E që është me më shërë për nësërëshë? Që është me më bëtë sytë, a? Që është shto? Që është me të dhurët, a? A. A i këllit bëtë të gjithë? Po, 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 po. E a i cili ka këzatë unë? A i kam bëtë sytë? A speshe ja, me të dhurët, mire. Të drena, pa në drejtë dhe kam, dhja! E ho. Drena, a mirë për tomë shikë sa të më? A se isha më më tike, së përse isha më e mirë për të këta? A po, a, dhja! Mirëdita, zëmë i dhejtër. Mirëdita, ti prapë në koridor. Po prapë në koridor, zëmë i drejtër, se profesor e isha më qiti pa fajë. Qysh pa fajë, më s'ke bo në qenë? Po më qiti se, tha ku që ka shkru në generali në ushtrisë dhekën, unë i kalzova që jo se ku më shkru. Mila, ke shkru të? Jo, vëllohë, zëmë i drejtër. Mila, as baba jam se ka shkru. Ha, as baba ju. E din ti që maj djetë në këtë shkru të se baba ju s'ka poshtë. Ku më një, zëmë i drejtër? E një, ha? Hajde shkoj të profesorish, ec! E brema. Urdërëm me zotë drejtar. Pse e këni gjallë ku këtë në qënë shpërjore? E kam vizatu, zotë drejtar. Pra te në me mund nga ura. Kam vizatu? Po. Poshe? A këni vizatu? Jo, zotë një drejtar, ose kam vizatu. E kam vizatu, zotë drejtar. Kënë se vizatu? Generali, zotë një drejtar. Drejtar. Më se ke vizatu pa njëri, ha? Pa jo, zëtë një drejtër, aso nga të do pa jam se këna vizatu që në rogë. E ka vizatu, zëtë një drejtër. A e ke vizatu? Jo, zëtë një drejtër, ova në se këmë vizatu. A pa e shë, se ka vizatu? Ju lutëm, mos një ljarëbëni në zonë që atë prejore, e si do mos nuk kam problem. Por në, shko u lëmë. Keni kujdes që të rëherë, ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, zëtë në rejtër. Ullëmi! Shtas. Shtas, shtas. Jo, drejtër, shtas, shtas, po shtas. Shtas, drejtër, shtas. Dren, pse rejtë në drejtërën? E mu mund që të pëzit pare kërshme? A me të rajtë dyja drejtërën për sërështë? Një omi të të me rajtë. Ditja! Ja të kërë që është mes! Oh, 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 na pruni zotit i njeri me hongër vish keksa me qokolat. E, ma i grupë dash keksa me qokolat, edhe na i ditë kena me hongër vetë qokolat pa keksa. E, ja hongë dreqin barkë, ja hongë. E, ba po dhullon, do? Në da. Mal pëpruva e unë. Pëprava, jo pëtë kënaut. O, mi dita. Mi dita t'jallë jam? Jo. Jo, a mi dita? Shepa për që shë e mirë. Shqetë jam, më jërë. Shqetë me jërë. E dhe si që shku t'jallë jam, më vëllë. Që shë ka për teve zë shku? O, a një, po. A jetë mësu t'i hecë, a jo, a? Pa po, po, po mësoj. Që shë i kitë pun me nëuta? Pa e shikreta, po.
Jëm të të përcjellu me ndjolli jam që sot ditë ti, kur libërën me dorës me prejkë. Qështë ja veç mu jetë më përcjella? Si jetë shku në punë, heqa? Unë e shkoj në punë edhe të përcjelli ty. Qatër, kur për shkën ti në punë, bo? Unë e pekopi libërën për mësaj. A i shalla, i shalla. E nom, ti nom, që shjesën, a e mirë? Mirë, djolli jam. E që po bëngë të? Me lypi sitën. Sitën? Po. A është sita aja që e blushe mjëllin? Po, që aja djolli jam. Pa e kom gjuhe nonë në ato. Po që është djolli jam e ke gjuhë sitën e re? Pa shfa re e nonë ajo? Ajo krejt bira e shbu? Po sita bira, bira është djolli jam. Se kom ditë në e nonë. Pa ne me gru, pa zotën, me bira pa bira është ka ti djolli, letë mësën kjo. Sko ku nga migokë, babë e babë që shikon njejtë. Pa vese t'kena ty nga kish pështu, nga kipo shpi. Mu me edhe njështë të një pijem, e dje që si ta me bira, a mu qashtë të bërgjallin? Po, dhe po me bira, po kjo. Ndojnë dhe dretë i pako. Tarakon të mundoj.